Tani, do të shkojmë të kampionja jonë, tek Klodiana Shala, e cila duke njësur nga sot, do të vijojt nga tregoj se si në kushtet e shpis mund të mbajmë trupin në formë, gjë që do të tregoj nuk janë të vështira, prandaj fillimisht mund të praktikoni dhe tani, nëse nuk doni, tani nuk ja keni ngen, do të gjeni komplet materialin vetëm pas një gjysëmore, do të gjeni në YouTube, pra mund të praktikoni në kushtet e shpije atë që ka ju propozon Klodiana Shala. Klod, po të apërcjell ty tani, lijin. Përshëndetje të dashur miq, jemi këtu bashk, unë jam Klodi Shala në ABC News. Sot nuk do t'ju sugjeroj as receta gatimi, as se çfarë librash ju duhet të lexoni, apo se çfarë filmash ju duhet të shikoni. Por siç dihet, ne të gjithë jemi mbyllur nëpër shtëpi dhe për të qëndruar sa më mirë në trup, në mendje dhe në gjitha, ne duhet merremi disa minuta me disa ushtrime që ne mundemi t'i bëjmë në shtëpi, me rrethana, çfarë kemi në shtëpi. Në mos të kemi tapetin e fizikulturës, kemi një batanie. Në vend të veglave do kemi disa karige, një karige, dy karige, do kemi dy shishe uji në varësi të ushtrime që ne do bëjmë. Kështu që më ndiqni. Fillojmë ushtrimet në ambientin e shtëpisë. Për nxemje, nëse neve nuk do kemi litar, mund të bëjmë kërcim pa litar. Kështu që mirë është në varësi të moshës që ne do t'i bëjmë ushtrimet, por 150-200 kërcime me litar të ndara nuk është as edhe një problem, kështu që është shumë e kollajt për të bërë. Mbaruam nxemjen që është litari, pasi ne jemi hedhur me litar ose pa litar, pa shqetësuar dhe komshitë se mund ta bëjmë sipër tapetit dhe pastaj bëjmë pak stretching. Sa po ne të hymë në nxemje dhe për të lëvizur muskujt, pasi si që djetë kemi ditë që ne jemi mbyllur në përshpia. Dhe ta kemi si një arktim. Pasi të rriqem të gjithë muskujt e krave, të mesit, shpinë, gjithashtu edhe të këmbëve të muskujve. Okej, fillojmë ushtrimin e parë. Çdo ushtrim të bëhet nga 30 sekonda ushtrimi dhe 10 sekonda është pushimi. Tani unë po imitoj ushtrimin. Ulemi. Op, kërcem. Ushtrimin që neve duhet ta bëjmë në 30 sekonda është për njerëzit që janë marrë me aktivitetin sportiv. Kurse me njerëzit që kanë ndetur tërë kohën pasiv në ambientet e shtëpisë, neve do ta shikojmë me frymarrje, që frymarrja jonë mos të nashtohet, mos të jemi me puls më tepër se 120, në pa mundësi për të matur pulsin e 120, neve i shikojmë rrafjet vetë, duke i parë o në krahëror ose në pulsin në dorës. Nëse kemi rrafje shumë të forta, bam bam, neve e ulim ritmin e ushtrimeve. Op, i hapim këmbët kur ulemi, i bashkojmë bashkë, i hapim këmbët, i bashkojmë. U bëjmë dorën e djathtë, këmba e majtë. Dora djathtë, këmba e majtë. Ky ushtrimi është 30 sekonda, si që thash për persona që janë marrë me aktivitetin sportiv, sa do pak që atë janë marrë. Gjithsesi këto ushtrimet janë fillestare dhe janë shumë të vështira për të marrë me aktivitetin në shtëpi. Marrim 30 sekondën dhe ne marrim frymë. Shumë e rëndësishme, marrja e frymarrjes me hundë, pasi thithi me hundë dhe nxjerrim me gojë. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Në mundësitë e shtëpisë, është mirë që të hapim penxherët, që të thithim sa më tepër oksigjen. Mbaruam 30 sekondë që në ushtrimi. Hop, dora e majtë. Këmba e djathtë. Kërcejmë, ulëm. Bashkim këmbët. I hapim kur qohemi. Frymarrjen. Nuk duhet neve të harrojmë. Marroj 30 sekondë që dytë. Kemi 10 sekondë që në pushimit. Ky ushtrimi duhet të përsëritet 4 herë nga 30 sekonda. Neve tani kalojmë në ushtrimin tjetër. Pasi këtë të përsëritëm, ushtrimi tjetër. Do marrim tapetin si që thamë, ose në batanie, dhe bëjmë si që jemi, në fakt po këthejmë këshu, që ta kënë më të kjartë.
ulemi, hop, qohemi. Për persona që nuk mundën të bëjnë këtë ushtrimin, ushtrimi është në pozicion tjetër. Si që ulemi, bëjmë pompën, avash, avash, qohemi. Për persona që mundën të bëjnë ushtrimin, edhe ky ushtrimi është 30 sekonda. Po i bëjnë në dy versione. Versionin e njerëzve që merren me aktivitetin sportiv dhe versioni në pamundësi që jemi marrë me aktivitetin sportiv. Prandaj po i bëj këto dy versionet. Kemi 10 sekonda që pushim. Dhe përsëri do ta përsërisim këtë ushtrimin, siç e thash në fillim, 4 sete nga 30 sekonda, 10 sekonda pushimin. Unë e përsëris prap, që ta kemi më të kollajt dhe më të thjesht. Ulemi në pomp, çohemi dorazi, hop drejt. Ushtrimi në të njerëzve të thjesht. Ulemi, tërheqim këmbët me duar. Qohemi për sëri. Besoj se është e kuptueshme. Është një ushtrim i bërë. Okej, ky ishte ushtrimi dytë. Që përja për sëri s'prap duhet ta kalem 4 herë si ushtrim. 30 sekonda punë, 10 sekonda pushim. 30 sekonda punë, 10 sekonda pushim. Tani kalojmë në ushtrimin tjetër. Marrim frymë, qetësohemi. Dhe ulemi përsëri. Do imitoj dy llojet e ushtrimeve. I njëjti ushtrim, po ushtrimin e personave, siç e thash, që mundën dhe janë marrë me aktivitetin sportiv, dhe personat që kanë ndetur prej kohësh në shtëpi. Ushtrimi, pomp, op, ulem. Për persona që kanë ndetur në shtëpi në pamundësi për ta bërë këtë ushtrimin, është egzersion tjetër. Këtu, këmbët vinë pas nesh. Dhe kjo është 30 sekonda. Dy herë nga 30 sekonda. Siç e pat ushtrimin për njerëzit që janë marrë me aktivitetin sportiv dhe ato që kanë kohë që nuk janë marrë me aktivitetin sportiv, por tani janë në shtëpi, kështu që mund të bëjnë dhe dy çifte bashkë. Gjithashtu mund të marrin dhe fëmin. Ushtrimi i katërt që fillojmë të ulur, kemi marrë frymë, mbas setit që neve kemi bërë 4 ushtrime nga 30 sekonda me pushimin 10 sekondë, ne kemi 3 deri në 4 minuta pushim, ndërmjet nga ushtrimi në ushtrim. Ushtrimi tjetër, sot të gjitha ushtrimet janë bërë për pjesën e sipërme. Nesër pastaj kemi ushtrime të tjera që të vazhdojmë vazhdimsinë e programit të gjithë pjesëve muskujve të trupit që ne kemi. Ok, paf, paf. Ulemi. Personat që nuk munden të qohen, për efekt sepse kam barkë shumë, ekzekutimi ushtrimit është qëjmë supet e djathë të majtë. Ulemi. Personat që janë marrë me aktivitetin sportiv dhe që munden të bëjnë, ushtrimit e sakta kështu si që bëjun, është qohemi, djathë të majtë. Ulemi. Hop, e djathë të majtë. E djathë të majtë. Persona që nuk munden të qohen do të në atë gradë që unë jam quar, ushtrimi është, si që shikojmë, majet e këmbëve janë lartë, rahaj nga unë dhe unë qohem supët, e djathë e majtë, ulem, e djathë e majtë, ulem, e djathë e majtë, ekzekutojmë ushtrimin sakt për pjesën ansore
të barkut dhe pjesën ballore. Ushtrimi. Op. Ekzekutimi i personave që nuk munden të çohen aq lart, siç e bëu në ushtrimin është supi, djathta e majta, ulëm. E djathta e majta, ulëm. E djathta e majta, ulëm. Këto ishin ushtrimet për sot, që neve i kapëm nga pak pjesët muskujt e krahërorit të barkut të krave dhe të shpinës. Nesër pasi do kemi programin tjetër siç e thash, por gjithmonë, pasi kemi bërë nxemjen që ishte litar, kërcime, me litar ose pa litar, 150-200 kërcime, që është nxemja. Bëjmë pak stretching, siç e pat, që unë lëviza pak krahët, belin, mesin, dhe pas të fillim ushtrimet që unë sot kisha menduar për bërë për pjesën e sipër me të trupit. Basi ne i përfundojmë këto ushtrimet, ne gjithmonë do bëjmë 5-6 minuta stretching, që është shumë i rëndësishëm, i thjeshtë dhe kushdo mund ta bëj. Stretching, të rreqim këmbët, majat drejtohen nga ne, supët i mbajmë drejt, dhe të rriqemi. Marim këmbën e djathtë, të majtën, dhe dorën e djathtë, gjithmonë në kundërta. Dhe të rriqemi. Të rreqim pjesët që neve i kemi vënë në punë. Të rriqet pjesa e kofshës. Hop. Këmba tjetër, njësoj. Këmba djathtë, dora majtë. E kundërta, bëjmë të rreqen. Pastaj i bashkim të dyja këmbët, ulemi komë kryq, si që ne jemi mësuar për të bërë këtë li ushtrimi. Thi të reqim gjithmonë, jemi, frymarja është qërë zakoni shumë e rëndësishme, kemi hapur pengjeret në shtëpi ku jemi, në balkon, në taracë, ku do ku jemi, për brënda shtëpis gjithmonë, dhe thithim me hundë dhe nxjerrim me gojë që është qërë zakoni shumë e rëndësishme në aktivitetin sportiv. I të rreqim muskujt, të rreqim këmbët, supe drejt, gjoksin para dhe streqingu. Bëjmë dhe ushtrimin e fundit të shtrirë, të rreqim pjesën e mbrapme të shpinës, të vitheve, të kofshve dhe shtymë. Njëta gjë pozicioni, vetëm se kthejmë krahun, të rrishemi. Kjo ishte për sot të dashur miq dhe shikojemi shumë shpejt. Ju rini në shtëpi, ne do bëjmë ushtrimet së bashku dhe çdo gjë do shkojë perfekt.